Burri i soj ka dol me një femër super të bukur. Egzona bën veprimin që askush nuk e priste. Nusja e famshme e estrades Egzona Muqici është gjithmonë në qendër të vëmendjes, sidomos për pamjen e soj. Ajo është gruaja e këngëtarit të njohur Albatrit Muqicit, me të cilin ka një jetë shumë të lumtur. Egzona është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga me të ndryshmet. Sot, ajo e ka publikuar Albatritin me sonin dhe duket se nuk është as pak xheloze. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.